Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. A e mbani mend Skllavën Izaura, bëri bujë 50 vite më parë, shikoni sa ka ndryshuar ajo. Lucelia Santos ishte 19 vjeç kur mori rolin kryesor në telenovelën Skllavja Izaura. Sot ajo është 65 vjeç. Ajo vazhdon të jetë aktore, por është edhe regjisore. Lucelia është divorcuar dhe ka një djalë 40 vjeçar, i cili është gjithashtu aktor. Seriali Skllavja Izaura u realizua në Brazil në vitet 1970 dhe u përhap në shumë vende ish komuniste të Europës nga vitin 1989. Edhe në Shqipëri i pati një sukses të madh, megjithatë historia e dashurisë së ndaluar të një skllave dhe pronarit të saj u ndoq nga miliona njerëz edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si edhe në Britaninë e Madhe. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.